Vdekja nga dhëmballa, ndihmë. Kaq shumë të dhemb? Po më hapet koka. Pse nuk shkon te dentisti? Shkova, po s'më boni gjë. Ku shkove? Te ky i lagjes. Ku kemi dentist në lagje ne? Ai më te cepi pallatit. Ai është gjinekolog. Pra ne po të them që s'më boni gjë. Hajde me mu, hajde. Ku? Hajde se të bëj unë njeri ty. Ku? Këtu afër, në mes Tiranës. Ku jemi këtu? Dental Clinic, te Alba. Ç'punë kemi këtu ne? A të duhet dentist? Jo, jam mirë tash, nuk kam asgjë. Ulu më në poltron se s'ke për të ni asnjë gjë. Ulu ti në poltron. Po mua s'më dhemb dhëmballa. As mua, jam shumë mirë tashti. Hajde mër frikacak, hajde. Rri i qetë fare, nuk ke për të ndjerë asgjë. Ajo po merr shpatën. Hajde mër bëhu burrë. Ua, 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 nuk ndjeva asgjë fare. A të thashë? Do i them babit, mamit, gruas, kalamajve, ca miqve që kam në Itali të vijnë këtu te Alba. Shumë mirë do bësh. Je shok shumë i mirë. E di, e di. Tani çoji gjërat deri në fund. Çfarë? Kjo është fatura.